Delegacionet e ndryshme e keshin shumë të vështirë të akomodoheshin në zyrat e Federatës së Futbollit të Kosovës. Situata dhe më e mundimshme ishte shpërndarja e mirënjohjeve. Kjo ka marrë fund të hënën pasi stafi i Federatës së Futbollit është transferuar në objektin e ri. Aty hyrja tani është në mënyrë elektronike. Ndërsa kryetari Fadil Vokri për herë të parë filloi punën në zyrën e re, që është shumë komode, por nuk e harron kohën e vjetër. Po thon se i kanë qenë shumë sigurisht, jo sigurisht, po shumë sigurisht. Praktikisht ne mbi njerëz që kem dorëzuar diplomat apo ato mirënjohje. Nga tre zyra sa i kishin në shtëpinë e sporteve, tani Federata e Futbollit posedon 23 sosh, në të cilat janë vendosur të gjitha sektoret. Kjo ka bërë që ata të shtojnë edhe stafin për 6 persona me kërkesë të UEFA-s. Jemi duke u përforcuar me forca treja dhe forca kompetente në vendet e caktuara ku na është kërkuar dhe nga UEFA të kemi gjitha ato sektore. Synim sipas Vokrit mbetet ndërtimi i kampit nacional në Obileçi nga UEFA, ku do të mund të zhvilloheshin edhe kualifikimet e garave ndërkombëtare për grupmoshat e reja. Mirë, po për shkak të disa problemeve procedurale, pronësore, neve na shtyra, jo mirë, po për ne është me rëndësi që ato mjete janë zotuar. Përmes shtëpisë evropiane të futbollit, Vokri po synon ta realizojë edhe një projekt që do t'ja mundson të ekipeve kosovare zhvillimin e ndeshjeve edhe natën. Të ndrëtojmë ndryshimin që do të ishte një risi dhe jo vetëm risi sa për ta bërë. Mirë po, klubet sigurisht që do të përfitonin të luhet në mbrëmje ndeshjet. Vokri foli edhe për përfaqësuesen e Kosovës e cila si pas ti është e re dhe ka nevoj për përkrahje pavarësisht rezultateve jo të mira. Megjithatë ai beson se këtë vit ekipi do të këndelet.